Ferizaj është qyteti bukur i Kosovës. Shtrihet në jug dhe paraqet një udhkryq të rëndësishëm që e përshkojnë shtetin ton, nga Veriu në jug dhe nga Lindja në Perëndim. Dhe si till, Ferizaj është qyteti model i kulturës me shumë ngjarje sportive, teatrale, murale e mbi të gjitha me festivale. Sot, ky qytet ka mbledhur shumë talent nga Shqipëria, Maqedonia e Kosova, për të bërë garë në festivalin Ferizaj Piano Fest, e mbështetur nga Ministria Kulturës dhe Komuna e Ferizajt. Kështu, të lumtur dhe me plot vetbesim, ecin dhe rreshtohen për të luajt në piano, instrumentin e dashur për ta. Ti dëgjojmë dhe ti bashkohemi gëzimit të tyre. Unë quhem Andra Ferote, jam nxënëse e klasës së parë, kam marrë pjesë në këtë festival dhe kam zënë vendin e parë. Kam luajtur me piano në këngën e Fari Beqirit, Ninullën. Unë që jam Zana Abdija, jam pjesëmarrëse e këtij festivali Piano Fest.
Unë gjithashtu kam marrë pjesë në festivalet të ndryshme dhe jam shumë krenare që kam shkuar aty. Gjithashtu, kjo është hera e dytë që unë vinë në këtë festival dhe jam krenare që u shpërbleva me vendin e tretë. Unë jam në klasën e 2 të muzikës. Unë kam marrë pjesë në festivalin Piano Fest. Në çmimin e kam marrë të dytën. Sediu, unë kam mësuar veprimet të ndryshme në shkollën Qesk Zadea dhe jam në klasën e 2. Falë mësuesës sime, Shkresa Raqi kam mësuar veprimet të ndryshme dhe kam arritur që të shkoj në festivalet të ndryshme dhe në Piano Fest. Unë kam luajtur veprën që bani nga Sabri e Nushin. Në këtë festival dhe jam shpërblyer me vendin e parë. Unë kam luajtur veprën nga kompozitori Qel Zadea në Aksja. Qica. Është hera parë që unë kam marrë pjesë në festivalin e pianos. Jam në klasën e dytë në shkollën Qesk Zadea. Unë jam shpërblyer me çmimin e dytë. Thank you.
Përshëndetje, u jam Nira Nuredini dhe jam në klasën e dytë në shkollën e muzikës Qesk Zadeja. Kam marrë pjesë në festivalin Ferizaj Piano Fest dhe kam zënë në kategorinë time vendin e parë. Kur kam hyrë në natën finale, kam zënë trofinë vendin e dytë, që është kjo, dhe jam shumë e lumtur që mund t'i bëj pianos që ku marrë pjesë këtë. Unë jam Nertila Nikoci. Jam e lumtur që kam marrur pjesë në Ferizaj Piano Fest dhe kam fituar çmimin e parë me këngë kosovare të Fari Beqiri. Shane, jam në klasën e tretë, jam nga shkolla Qesk Zadeja, jam e lumtur që kam marrë pjesë në këtë festival dhe jam krenare për mësuesën time Venera, që më ka mësuar mirë dhe ku më arrit shumë. Thank you.
bërë azeqirin, dhënëse e mësuesës Leila Ajeti, nga shkolla Qesk Zadeja. Ku marë shumë vende të mira dhe gjithashtu edhe këtu, dhe jam shumë e lumtur me të gjitha çmimet që i ku marë. Jam nxënës e klasës së katërt në shkollën Qesk Zadeja me mësuesën Ilberina Jusufe. Jam shumë e lumtur që kam marrë pjesë në këtë festival dhe kam marrë çmimin e parë dhe kam luajtur veprën e volle dhe nga Ramadan Cukuli. Saliho dhe jam shkup muzikës klasën e parë dhe falenderoj mësuesën tam Leila Ajete, kam marrë çmimin e dytë. Jam shumë e lumtur që ky festival ka shkuar sipas agjendës, ashtu siç e kemi menduar dhe do të vazhdojmë ende, do të ndalemi. Gjithashtu ky festival tashmë është i njohur në të gjitha fillat shqiptare. Jam e lumtur që ka pas shumë pjesëmarrës prej të gjitha trevave, gjithashtu edhe juria ka qenë e trevave shqiptare, që shpresoj që do të vazhdojmë tutje edhe më mirë. Ferizaj Piano Fest është edicioni i 5 që është organizu këtë vit. Ka pas 86 pjesëmarrës nga trevat shqiptore Maqedonia e Veriut, Kosova si dhe Shqipëria. Nga 86 pjesëmarrës janë zgjedhur 22 finalistë, ku janë shpërblyer me 5 çmime kryesore. Besoj që të gjithë janë dhënë të kënaqen. E veçanta e këtij festivali është që këtu luhen vetëm vepra shqiptare. Në gor kam pas edhe një vepër të lirë, po finalja ka qenë vetëm me vepra shqiptare, ku si synime kemi ruajtjen e trashëgimisë tonë dhe kthimin e veprave që një kohë kanë qenë pak si të anashkaluara.